në mbledhjen e këshillit të Konfederatës së Sindikatave të Durrësit, në të cilën morën pjesë kryetarë organizata sindikaliste të ndërmarrjeve të ndryshme në qark, pjesëmarrësit kanë ngritur zërin për mëfshinë e qeverisë në mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve. Ata denoncuar mes të tjerë është faktin që për nisë 7 vite nuk është llogaritur ende minimumi jetik i varfërisë, burokracinë pashtetërore dhe mbajtjes së kuadrit në punë mbi moshën e pensionit, duke lënë të rritë pa punë dhe duke u lënë si shteg punësimi vetëm rrugë të emigracionit. Po ashtu diskutimet e tyre përqendruan tek dhënja me qera dhe pa transparencë përkatëse të pyjeve dhe tokave bujqësore, si dhe njësër problematika shtetjere shqetësuese. Punëtori i parë organizuar është i vetëm në kërcelimin e mungesës së punës, kur ai i kërkon atë. E ekspozuar ndaj rrezikut të jetës, heqjes nga puna dhe pagës së pamjaftueshme kur ai është në punë. Lidhur me gjendjen e mjekësisë, Zia Alhysa tha: "Vitin 2017 250 mjekë. Burrën, shkojnë mjekët nga Tirana për punuar në edhim të gjithë, dalin televizor e qaj klinike për qaj klinike tjetër. Spitali Durrësit, Durrësit që është këtet i mbalë, që vinë mjekët, dhe më nga rrëtët, me gjithë dhe urgjensa, që pediatrisë është në pensionisë." Një ndër kërkesat ultimative të sindikalisteve ishte dhe marrja masave të veçanta higjeno-sanitare në qytet, pasi me gjendjen e tanishme të ndotjes dhe tregtimit të ushqimeve dhe shpendeve jashtë standardeve, rrezikohemi nga epidemi, theksuan ata.